Welcome back, Mr. The Prop, pra ta që janë me YouTube që shofin. Se ata që janë në stream, shofin tërkos, janë live. Në fakt nuk është asnjë në stream. S'kam fans aiq, s'kam në Twitch. Sikur nuk shofin shqiptarë shumë këta Twitch, nuk e njohin. He, për s'ka lumën e këtua. Kështu së ndalim. Po dhe ba. Morëm e shqarë gjithë me ne, gjithë me diqka për këta armën. Pastroj një. Sa mundesh. Këta e kemi, kjo. Magazin edhe më të mafë, okej, okay. Mirësh, përse jo. Kjo s'ka gjë. Po mi betash nga të shkojmë ne. Pe këte erdhëm. Ja, këtë rrugën, pe lartë. Këtu... Lifti, smirët. Asë këtu. Kodjër. Këtu dhe njësën gjë. Shof... Nuk shof gjë, a shif një ujë diqka? Shif një diqka? Në njërë poshtë aty ku ishim, ndoshta a rrum diqka. Ose dhe qëllë dera të shindërsta. Ku shemë në rrish. Ezi, ne ezi, do u presa që gjithë këtu do u presa. Uj, uj, ku bre ku. Unë edhe do të tambushe, arrova, kërë slishonë në te përshë. Apo, ha, bopa. Ah, se shu arjoj dhe. Ah, noi start dhe lishoj dhe edhe njërë. Edhe pakët. Këmi gjë këto s'kemi, këtu. XX. XX, qar ka atje, apo i kanë ato... Videot sekrete. XX-et. Në qeli. Thashtë se më bërrim. Ok, 20% të shborë gati dhëtë për ato për sistem no start. Startin në sistemit, no startin në sistemit. A marrë e ma? A ma ka dhe njësi më të mathu, e? Thank you.
Ica! Noi trebuie să fim acceptat. Gorilla e drum. Ky është ai pa. Me Artyomin që e takojmë. Po. A dashi kur të shkojmë këta? Po më mbra kur shkojmë? Po, po. Po, ndal bëri. Këtë së në rrasëm, sigurët. Në alishtë e ku fome. Kuëm qërë të bëmë këti? Ej, këmore. O, në këtë. Tu, tu. Ej. Ah, nga me dhe pak. Se t'i nga... Në gjurë, dolim duke të aja aja drita që nga fol. Oh, kjo gjeni. Oh, shit. Oh, s'kemi kështu mua, sa që sigur t'ja. Qërë të bëhë këtu, mos e dhe një trikë që kundi ta shu. O, pe andi. Folën e... Aja, drita, si kum. Uf, i këmër gorilli keq. Zdi nga që koj kajonit. Ej. E qara, ajde të tërgjëm të gjithë të një. Oh, fuck na. Eka. Ajde, lishoj e të gazin. E, amë. Do që s'ishte kuj gorilla, që e shohim më vonë. Arma zëkunde, s'kemi armë. Asë dritë, asë... Mendoj që... Më falni. Blindin rizin, në thot të më dhejnë që janë qorri, i thonë atyre. Okay. Në thot, ku kanë qënë ata në atë vind që kanë parë dhe të gorillat,
që në moment kur nga qenë ato s'ka pas gorilën, në fakt, por kanë matur ato rezet. Rezet kanë qenë në një skalë aqë të lartër që e pa mundur. O, si duke shka më, shë duket interesant. Aqë të lartër që do thot që këto një racion të asaj i lashit e shil mujor, do thot qarë kanë arxur për një muë, kanë arxur aty në atë moment pht, për 5 minuta. Ok, problemi math. Qërëm qa kam dollë njërë. Ska armë kërë, s'pasë. A ju poshë nga dhe në gjonë. Ose prevont nga dhe në gjonë, fakt, si nga ka parë, bërë. Sa ka bërë? Qa bërë, gjitë ndër me dveti. Pak më tjetër, së e njëri me lesh me ndër. A ju pa lesh plako për ndër shumë e kërë. Morën vesh. Ika. Oh, zbrisim këtu me të këta. Manore. Enjoy. Këtë enjoy. Ah. As këtu, spatën kismet. Opa, drita i ku. O, erdhe diçka me... problem, kjo është ato rezet e në mundën dërshë. Në erdhe shpritësën. But, kanë të sajnë. Ka mundësi dhe dhe në kështë gjithët. Po dhe kështë i vdekur, nuk ishte njërë, pa... E gjithi. Kiri... Das war's. Ich hab sie gefunden. E gjitha atot. Qa tregun e karta, diçka si kur rezet, po... Ki nuk ishte armë kjo? Po, bërë, kanë që përë. Në pa, që ishte e bënë? Ku dhe shkojmë ne? Sigur së në të nëgjojnë këta diska këtu, që ishte e bënë? Thank you.
na shohin, apo i ç'është kjo, po normal do të na shohin ato. Po s'na kuptojnë të paktën. Kam probleme, jo veç neve. Tengo un reset. Tash i merr o çunca. Oj, kapi. Shit. Shkoj kra. O, ashtu. Qënë ka thyrë, shajs. Ibi, ajtash. Këtu është e la qërin e vetë. Vetë. Zurück. Ich muss mich nur ein kleines bisschen ausruhen. Ich bin so erschöpft. Ja, was haben wir noch gesagt? Kito është i qunin ndosha që dhe e ka gërkuar. A jo be, kush është kjo? Okej. Tjetër njëri. Gjaj, i qënë ka gjaja. Da bistu ja, Bruder. Ah, du hast die Karten gefunden und ruhst dich aus. Ich muss auch etwas schlafen. Ich muss aber aufpassen, dass ich nicht zu lange bleibe. Für mich. Es dreht sich doch immer um sie. Docent. Ich bin wegen meiner Tochter. Rotulan Bass für mich gerade. Und per zum Thema gerade. Das ist der Major Effort. Shumë mirë dot bukuroshe. Ich kann dir gar nicht sagen. As kam sie zu thom çu sa. Ich sehe sie liebe aber. Ich kann natürlich am da sa dua. Mi po un provoj ni babatin po çdo herë kam qenë ni ubersh. Nëse ja tregoj dashurinë time çuçi atëra dhe tregoj i jo burni do thot. Jo veç për ata, por pra edhe për burrin të asaj. Në fillim mendonte që ai në rregull është, po ai kret ishte prej drejtësisë si kapur, do të thotë, është deri riskonte jetën të vetë. Që ndërkohë dashuria e çuçës teme do të bëj në jetën të atij, apo ashtu. Nuk kam dash deri njerëz të rmat, normal do të thotë, në shtëpi, do të me familje me. Ai shohin çfarë duket në kartë, çfarë kemi te karta. Doch dann warf ich einen genaueren Blick auf die Welt. Se dito sa i ashu ishe, thot, i nervozur në atë njeri, thot.
Așa da, një edhe teme do general pikë thonë, sidomos kur edhe dëgjova historinë tonë. Në ty e unë vetën teme e shif një o shofë. Ne të dy e kemi gënjeshtën të madhe, kemi pas parasysh, do të thotë se jemi kemi qenë tërëkës. Ka ngrënë ajo shumë. Do të pa të çunë do të njëjta punë do të më gjinte edhe më. Mirpo, tash i thotëm prerë të parë jeta jeta ime ka një domethënie thotën për Ich denke, du me këtë gjatë. Vielen Dank. Me do që ti e kupton vazhdo. Faleminderit për kartën. Mos me do që ishte për kohë, ti të gjithë ne na shpëtove. Dhe Kirili, aty do t'ja hapa satin, thotën dhe darauf gebe ich dir mein Wort. Edhe thot që do të hekim prej sutë, do të dalim thot në prej kësaj vendit këtë kështë. Kalof shmirë, thot në Oberst Klebnikov. RIP. Ja, lor, rest in peace. Oj, dole dhe kikja. Qishte? Artyom, bleib bei mir. Halte durch, mein Sohn. Kjo është dhe puna qës. E thash, nuk e përdorit të vetën, po... Tamam, dy kolonelet, ata dy obërshet, tamam e tregon këtë historinë ati plakut, edhe të ati burit. Do thot, ok, ka qishtë? Po. 15 franga, zotëri dhe zonja, and, kemi arxur për... Për këtë. Mirë ishte, mirë që... patëm një histori pak më prapa, ta si qa është borë, se si ka qënë. Më ka që pare të pagosh për këtër, nuk kja vlin t'i bje drejt. I bje mi drejt, nuk kja vlin. Apo 5 me pagun për të dy. Për të dy më duke pagun 5 me. Nante e diqka ishte më duke, plus aja tjetër. Sa gale, kemi edhe një pjesë tjetër. Pak më gjatë se kjo. E po këshu që... E njëse 2 minuta i bom, dhe thët... Dhe dalin të shetë dhe mu zdi qartë thonë. Dil mëre. U dil mëre, hik. E po mirë, e marrin kapitullin tjetër, Sam's Story. Dhe dalin, për parë zëtja nisim, që kjo këllën, kampanjën e kemi bërë, këta ishim. Po po, kjo ishte. Dhe thotë, për parë zëtja bëjmë, dhe bëjmë një stop, se... Që t'ja nisim me titullin të rej, apo kujem, apo mund ja vazhdoj, ja bëj t'ja nisim titullin. Faleminderit, si çdo herë që keni parë gjë këtu, abonimin mos harroni dhe thumbs up, ajo është shumë e rëndësishme.